Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mësuesën Durie. Sot në lëndën Shkatësi për jetë do të mësojmë se si duhet zbatuar rregullat e këmësorëve. Këtë njësi mësimore mund ta gjeni në librin Shkatësi për jetë, faqe 20. Më ndiqni mua. Të dashur nxënës, sot do të mësojmë për rregullat të cilat duhet i përmbahemi kur ecim në rrugë, sidomos në rrugët urbane. Për të lëvizur sigurt dhe për të shmangur rreziqet që vijnë në rrugë nga automjetet e ndryshme, atëherë duhet të përmbahemi disa rregullave. Në vazhdim, do t'i japim disa rregulla të thjeshta për të qenë të sigurt në rrugë. Më ndiqni me vëmendje, sepse respektimi i rregullave dhe i sinjaleve në komunikacion nga ana e këmësorëve shpëton jetë. Fillojmë me rregullat. Rregulli i parë. Në qytet duhet të ecni vetëm në trotuar, jo në rrugë. Nëse nuk ka trotuar, atëherë duhet të shkoni në anën e majtë të rrugës. Ju tashmë e dini se rruga duhet të kalohet vetëm në vend kalimin e këmësorve, ose ndryshe njihen si zebra. Nëse ka mbi kalim ose nën kalim, atëherë kalimi rrugës duhet të bëhet vetëm përmes tyre. Para kalimit të rrugës, madje edhe në kalim të këmësorve, duhet të shikoni në të majt, pastaj në të djathtë, duke arritur në mes të rrugës, përsëri shikojmë në të djathtë. Këmësori nuk duhet të kalojë në rrugë para ose pas autobusit, trolejbusit, tramvajit, që qëndron në stacionin e autobusit. Shoferi nuk mund ta vënë re këmësorin për shkak të transportit. Është shumë e rrezikshme loja me top dhe lojrat e tjera pranë rrugës në trafik. Duhet luajtur vetëm në obor ose në shesh lojrash. Asnjëherë në rrugë. Fëmijët nën moshën 12 vjeç duhet të ulen në makinë në pjesën e pasme të makinës, mundësisht në një vend të caktuar dhe të fiksuar për siguri, dhe çdo herë të vendosin rripin e sigurisë. Është shumë e rrezikshme të hudhen objekte nga dritarja e makinës në rrugë, si për shembull cigare të dezura, mbeturina e të tjerë. Është gjithashtu shumë e rrezikshme ta nxjerrësh trupin nga dritarja e makinës. Kjo mund të sjellë pasoja të pakëndshme si për ju dhe për njerëzit e tjerë në trafik. Kur të dilni në qiklizëm, me patina ose skateboard, mos kaloni në rrugë trafiku për automjete. Duhet të vendosni pajisjet mbrojtëse. Këmësori duhet i kushtoj vëmendje këmësorve të tjerë kur ecën rrugës. Qoftë edhe në park, gjithmonë shikoni përpara për të shmangur për plasjen me të tjerët. Këmësorët nuk duhet të qëndrojnë prapa makinës, e cila largohet nga parkimi ose parkohet. Shoferi nuk mund t'ju vëre. Nëse shini ndonjë të moshuar ose ndonjë njeri që ka nevoj për ju, duke kaluar rrugën, ju duhet ta ndihmoni. Çdo herë, ndiqni sinjalet e duarve të policit rrugor, edhe nëse ato janë ndryshe
nga treguesit e dritave të semaforëve, pasi mund të ndodheni edhe në një situatë emergjente në rrugë. Në rast kur janë në grupe këmbësorët, rastin e kemi nxënësit me mësuesën, këmbësorët duhet të ecin njëri pas tjetrit dhe jo të ecin paralelisht si grup i madh së bashku. Mos ikni kur në rrugë përpara makinës që afrohet. Kjo është shumë e rrezikshme, sepse shoferi nuk mund të ndalë makinën me njëherë. Mëso se si të përdorësh dritën e trafikut, sinjalet rrugore, semaforët dhe sinjalet e tjera. Kjo është në dobin tuaj. Respekto policinë në rrugë dhe në rast se gjendesh në një situatë të vështirë, thirr në numrat e emergjencës që janë. 112 emergjenca, 192 policia, 193 zjarfikësit dhe 194 ndihma e shpejtë. Të dashur nxënës, respekto çdoherë rregullat e këmbësorëve dhe do të jesh gjithmonë i sigurt. Miru pafshim në orën e ardhshme.